Kjo është strehimorja më e re për qenë dhe mace e ndërtuar në fshatin Agavs të komunës Rahovecit. Në këtë strehimore veç se janë vendosur rreth 40 qenë të rrugës, të cilët janë pastruar, operuar, vaksinuar e sterilizuar. Ata edhe mund të adoptohen nga familjet kosovare. Këtë gjë është duke e bërë Arpnor Aslani nga fshati Krushe Vogël. Ai thotë se të gjithë njerëzit duhet të kujdesen për kafshët. Vendos ta me marrë në shtëpi, me rrit, me smelon rrugëve, me gjithë një familje, me majtë afër meje. Kjo strehimore është themeluar nga Amerikani Benito Mares, një aktivist që sipas fshatarëve ka ndihmuar shumë banorët e këtij rajoni. Ndërkohë Ramadan Gashi ka kontribuar duke e lëshuar tokën me qira për 1 euro në vit. Këtu do të punësohen 5 persona, do të punojnë një veterinar, menaxher i projektit këtu, edhe punëtor tjerë. Kështu që është mirë se do të mbledhen qenë endacak, si në komunën e Rahovecit dhe në komunat tjera rreth. Do të mbledhen qenë, do të shërohen këtu edhe do të lihet mundësia për adaptim të tyre. Në këtë projekt ka ndihmuar edhe veterinerja nga Slovenia Nusha Shumet. Ajo po qëndron në Kosovë që 10 ditë dhe gjatë kësaj kohe ka kryer intervenimet e nevojshme te pothuajse të gjitha kafshët që gjenden në strehimore. Kryesisht jemi duke u kujdesur që këto kafshë të strehohen, të marrin për kujdesjen e nevojshme veterinere dhe gjatë kësaj kohe kemi kryer intervenimet te 35 qenë. Shihet se në Kosovë ka probleme të mëdha me qenë endacak dhe pas strehimore të këtilla, situata nuk mund të përmirësohet. Në këtë strehimore po mbahen qenë endacak të mbledhur nga vende të ndryshme të Kosovës. Aty do të kryhen të gjitha intervenimet e nevojshme për të gjithë qenë dhe macet e mbledhura.